Njoftimi që sala ishte zënë dhe Nën Tereza nuk lëvizej dot prej aty, më erdhi bashkë me foton e kësaj skene, e cila po montohej për një shfaqje sonte në darkë. Lërin e aty u thash, nuk ka më mirë. Askujt nuk dhe shkonte mendja, çka rastësia e solli këtu, engas për Ismailin, dhe më mirë se sa në njën e saj, shqiptares që i takon botës, asesi tjetër nuk mund të bëhej ceremonia e përcjelljes nga jeta të shqiptarit që i takon botës. Dhe duke pasnjohur e ditën çast që nën hijen e shenjtorit të tij dashur, Ismaili symbyllur do të ndjehej i marrë në mbrojtje. Nga të tërë ata, shumë që se donin, po dhe nga ata jo pak që e donin, po s'do t'i donte asë se si rotu, për gjatë kalimit ti nga kjo botë në tjetërën. Ndërko, qysh se lajmi i vdekjes e Ismail Kadares mori dhen, në kutinë e mesazheve të shpeshta të ditëve të mia të zakonshme, më vinin hera herës opinione të ngutura nga një ankth i çuditshëm për vendvarrimin e tij. I lexoja dhe më kujtoi Ismaili. Përpiqesha të merja me mend se si do t'i merrte ai ato propozime të pakërkuara për të varrosur tek vëllezërit Frashëri, tek parku përballë Rognerit, tek fusha e gjelbërt mbrapa kryeministrisë, tek varrezat e dëshmorëve të luftës nacional shqiptare, dhe deri tek varrezat e dëshmorëve në Kosovë. Nuk e di dot çfarë do të thoshte. Po e di njësoj si ai arkëmort ku ushtrirë trupi i tij, se po t'ja kishtë të reguar dot vigjilin time të këti ceremoniali djenë dark, atje në durës të këshpia Buzdedit, ku mbyll për të ndjekur përëndimin e djelit të vetë, si një spektator i zbritur nga jeta i gjatë në Zenith, do të argëtoj shumë. E si që thoshte Gabriel Garcia Marquez, do t'i vinte plasja që nuk do të merrte dot pjesë në funeralin e vet. Kur edhe Helena më çoi fjalë se donte vetë fjalën time në këtë funeral, duke qëndruar besnike si në të gjitha herët isit të saj, i cili kishte një alergji të rëndë nga tubimet, nderimet, e sidomos fjalimet, zgjodhi besoi të keqen më të vogël. Një fjalim të pashmangshëm të rastit, po të paktën nga dikush që nuk flet thjesht se kërkon detyra, por edhe si dikush me cilin Ismailin e lidhte kënaqësia e bisedave jo të shpeshta. Kështu ky nder kaq i posaçëm, përveç se një barë e rëndë përgjegjësie, mu pran arkëmortit të njerëzit që e ngjiti gjuhën shqipe në majën më të paarritur nga asnjë lëvrues i saj, ndërsa letërsinë shqipe në panteonin e mbar botës së letrave, mu bë dhe një siklet
ju bubushëm. Po aq i rrallë sa dalja në improvim për para fytyrës talse të Ismailit, me tubimet, me nderimet, me fjalimet. Në fakt, sa e mora vesh që vdiq dhe mendova pashmangshmërinë e përgatitjes ceremonialit, bashkë me pamundësinë për ta shmangur dhe unë vetë përfshirjen në këtë tubim, nderim dhe fjalim, më është bërë si një pull poste që smëndahet nga sytë. Pamja e tij e sekullvisur gjatë ceremonisë së gradimit me shkallën më të lartë të urdhrit të legionit nderit nga vetë presidenti i Francës në Palatin e Brigadave. Dhe qysh se filluan të merrin jetë komisioni i posaçëm shtetëror i ceremonialit funebër dhe paralelisht përplasjet e opinioneve në skenë dhe në prapaskenë për të dhe vendvarrimin e tij, u ndjeva personazh i kurthit fundit letrarët Ismail Kadares. Një vorbull e hatashme ëndrash në zgjëndër, me mua vetë si në punësin e pallatit të zgjëndërt të atyre ëndrave. Kërkohej një varr. Kush mundej i thoshet vetëm, si në një garë të vetë shpalur efesh letrare, ku ai, apo ajo që do të gjente vëndin ideal për gropën e trupit pa jetë të autorit të generalit të ushtrisë vdekur dhe komisionit festës, do të siguronte dhe vëndin më pranë ti në botën tjetër. Bashkë me fytyrën e sekullvisur në sy Ismailit, më rinë vesh vargu i ti pare mërus për vdekja. Do bëj një shenjë e do ikë. Dhe më gjanë se e gjitha kjo novel e pashkruar në kërkimin e vëndvarimit, ku nuk kase si mungon dhe si vlau i ti i madh Naimi, të cilit janë ndruan varrin plot 5 herë. E në këto orë të ethshme mes realitetit, historisë dhe letërsisë, donin t'ja ndanin më dysh për t'i futur pran Ismailin. Si dikur ata të dalit nga burgu, që i futën në shpite të vdekurve për zgjalli të regjimit vjetër, por as mund mungojnë në këtë novel dhe plot tjerë të varosur, zhvarosur dhe rivarosur në këtë vend. Kështu është kur nuk kemi si tërë bota një panteon për kokat e vdekurat kombit, thanë disa. Në një tjetër bëri thirrje për mauzoleum, duke na siguruar tërve se ndryshe nga mauzoleumi i atij gjirokastritit tjetër, që përfundoi në një gërmadh të përmjerë nga urrejtja e dikur adhuruesve të tij, ky i dikur djaloshit të kronikës ngur do t'i rezistonte të tëra kohrave si një tempull budist, ku nga brezat e nënshtruar në udhërim për autorin e breznisë Hankonatëve, mira Ismail të vegjël do të ngrihesh nga humbja e madhe e vetëm njërit që patëm hë për hë në 500 e kusur vite. Nërsa unë, pjesë e pavullnetshme e këti zgjatimi grotesk në jetën reale të botës kadarajane, në rojën e nëmpunësit të autorizuar nga qeveria për mbarvajtjen e organizimit funeralit, mendova që po të bënim një kullë mbrapa Skënderbeut me shumë apartamente për të tërë të vdekurit me emër të madh apo të zmadhuar të këtij vendi, do ta mbyllim base për gjithnjë problemin historik të gjetjes së vendmbarrimit të duhur në kësi rastësh. Mirë, pastaj u ndalej të merruar, sepse jo vetëm
pashmundsinë reale të prurjes së papërballueshme të lumit kërkesave për apartament, nga ai shumë ndere kombi të bëra në këto vite për një mori të vdekurish, po edhe më shumë akoma nga ideja e krijimit të një rrave gjatë gjallësh, të cilët, sipas çdo gjase, mund të paraqisnin bashkë me civilin përkatëse kërkesën për të vdekur, që të siguronin një apartament në atë kull. Dashur Ismail, nuk ta tregoj dot, sa do doja të ta tregoja. Ç'më pan syt e ç'më tha mendja, duke u marrë me funerarin tënd. Por spaku më duhet të të falenderoj që me këtë novel të pashkruar, e cila është pa diskutim për mua ajo shenja që shkruaj dhe se do të bëje para se të ikje, më dhe dhe atë përgjigjen sa mora dot në gjallë, kur thoshe nuk shkruaj më, dhe nëse të pyesja po pse jo, ma kreje i kam thënë të tëra. Nuk bindesha dot, dhe më duke më katë, që pena e ti ishte shtrire pa jetë diku në shpinë Buzdedit. Por sot, jam plotësisht i bindur, se Ismail Kadareja i tha vërtet të tëra. Ç'kishte për të thënë. Dhe nuk kam asnjë dyshim që ky vend nuk do ta zhinjer kur në atë bindjen e tij kokfort, sepse kur ky vend nuk do të rresh përsëritur i me vete, mbase në mënyra të reja, por pa thënë asgjë të re, gjithçka Ismail Kadareja tha për të dhe për kë në të jetoj apo do të jetoj. Prandaj, edhe ndër të tërë dhe themun, jo më në rolin e pakërkuar të personajit novelës së sapo jetuar, po thjesht në funksionin e zëdhënësit këtu edhe qeverisë shqiptare, dhe jo thjesht të dikujt që mendon kështu, Ismail Kadareja e meriton të prehet në një banesë të fundit që të jetë vetëm e tija. Jo bashkë me dëshmorët, sepse ai as ishte dëshmor dhe as nuk ishte gjykundi në asnjë qelizë të tillë, dëshirën apo gatishmërinë për të rënë dëshmor. Jo bashkë me vëllezërit Frashëri, të cilët ishin ndër farët paktët që ai donte dhe respektonte sinqerisht, sepse as nuk ja kanë bërë ç'i bëjnë vend në varet e tyre, dhe as në e kishte Ismaili Borç që t'ja ndalojmë vetmin e ti, aq shumë të dashur, vetëm e vetëm, sepse nuk në ndalojmë dot, duke në parë me atë shpotin e vetë, për të në thënë atë jo nuk duan e ti proverbiale. Jo tek parku për balë Rognerit, dhe as tek fusha e gjelbërt në braba kryeministrisë, sepse jo vetëm që një vënd i qytetruar nuk i mban bashkë në të njëjtat mjediset hapura urbane të gjallët me të vdekurit, pa i ndarë spaku me mure shumë të larta apo distancat mjaftueshme për të mos parë për ditë njëri tjetrin, po edhe sepse kur mendon që Ismaili i ikte sa mundte vëndeve ku qarkullonin dhe mblidheshin njerëz, kjo do të ishte si ti imponohi përjetësisht bashkë me vdekjen edhe një dënim fatal i barabart me jetën në ferë. Ismail Kadareja jetoi si dëshmitar i një fjale për cilën mori të tëra lëvdatat e nderimet e mundshme të botës, dhe të tërë smirën dhe shari dhe mundshme të vëndit që e lindi. Nuk e mori çmimin Nobel, po mbeti në arkivat e proceverbaleve të Komitetit Nobelit i vetmi kandidat për të cilin ka një dosje, letrash anonime nga bashk adetarët e ti. Ai erdi
shkroi dhe iku. Ne i kemi vetëm një detyrim, që respektojmë ikjen, duke i dhënë në kohën dhe vendin e duhur një banesë të fundit, ku të mos ndihet i kërcënuar as nga dashuria e pakërkuar që e kishte të merr, as nga fqinësia asnjëherë e dëshiruar që e kishte lemeri, dhe as jo nga tubimet, nderimet dhe fjalimet sidomos që i kishte llahtari. Sa për sot është kërkesë legjitime e rijes ti të pandashme Elenës, që vendosja përkohshme e trupit ti në tufin të bëhet vetëm me praninë e familjarëve. S'ka asnjë dyshim se do të ishte edhe vullneti Ismailit, nëse do të pyetej. Prandaj, në emër të saj, kërkoj gjithë respektimin e këtij vullneti dhe mbylljen e omazheve në çastin e nisjes korteut të vogël familjar nga sheshi këtu për në vareza e qytetit. Duke ndalur këtu fjalën time, e cila do duhet të mbyllet në fakt bashkë me tranzicionin e qëndrimit të trupit të shkrimtarit tonë kombëtar në banesën e tij të fundit, ku normalisht do të kryhet edhe në praninë e miqve të tij nga Franca, e gjetë pjesa përmbyllëse e ceremonisë shtetërore të ndërimit Ismail Kadares, e kam të nevojshme ta falenderoj edhe publikisht Ismailin për një dhuratë super speciale, të cilën i ma ka për mua dhe të gjithë brezave të dashnorëve të pahepur të gjithë Shqipë, me përkthimin magjepsës të res në pantallona të Vladimir Majakovskit. Ai e dinte, ja kam thënë më shumë sa një herë, po edhe unë sot e di, që do t'i vinë shumë mirë, nëse po t'kishtë mundësit me të pjesë këtu me sy e vesh në funeralin ti, ti dëgjonte të areshta. Me ndimin tuaj që ndëronë në trurin e butë, si lakeu i dhjamur në kanapen me zdralj, do t'a talë me zhjelën e përgjakur të zembrëps, gjersa të ngopim, irnak dhe brutal. U presh në paqe Ismail, i the të gjitha. Faleminderit.